Se politika ka qenë gjithmonë që Izraeli duhet të jetë më i fortë se çdo vend në lindjen e mesme dhe më i fortë se çdo kombinim vendesh në lindjen e mesme. Qartë. Kjo u vu në dyshim në 7 tetor, atë që ndodhi vitin e kaluar kur u sulmua nga Hamasi, por me veprimet e fundit që ka bërë Izraeli, por i vendos në një mënyrë supremacinë ushtarake në lindjen e mesme. Plus është e fakti që është një vend bërthamor, që ka anë bërthamore që nga vitet 60 dhe çdo vend që ka anë bërthamore është i vështirë për të luftuar ose vërtet për të sulmuar nga vendet e tjera. Dhe ky ka qenë, le të themi, stelbi i parandalimit ose kërkesës së Izraelit për parandaluar programin bërthamor iranian, sepse nuk mund të ketë dy vendet e tjera ose një vend tjetër me anë bërthamore në lindje e mesme, sepse ekskluziviteti i Izraelit do humbiste në këtë rast. Pra do dilte një vend siç është Irani, do ishte paq i fuqishëm sa Izraeli dhe gjithë politika e Izraelit amerikane do thyej në lindje e mesme, do zhvendoseshin balansat e lindjes së mesme. Sidomos eliminimi i krerëve të Hezbollahut që ka bërë në gjatë muajit fundit Izraeli ka treguar një nivel, themi, të jashtëzakonshëm inteligjencë dhe një aftësi të jashtëzakonshme ushtarake. Thash edhe në teren ushtria izraelite ka treguar një cilësi shumë të lartë luftimi, ku numri i viktimave nga të dyja palët, Hamasi, Hezbollahu dhe ushtria izraelite, ka qenë një distancë gjigande mes tyre. Por Irani është një sfidë shumë e madhe për Izraelin. Pra nëse nuk zgjidh Iranin si një sfidë të madhe në lindje e mesme, nuk mund të vendosë të rivendosë le të themi supremacia ushtarake e Izraelit në lindje e mesme. Kur sulmi ishte shumë aktiv në Gaza nga Izraeli, organizatat humanitare, OKB-ja dhe shumë, le të themi, organizatat e tjera jo qeveritare kanë qenë atje edhe për të bërë bilancin e të vrarëve, të paktën tek pjesa e civilëve. Janë sërish me zërin lartë dhe të interesuara për të parë se si po shkon bilanci në këto fronte që ka hapur sërish Izraeli, apo me sa duket është një lloj hije e lënë në krahasim me Gazën? Jo, vazhdon në njëta gjë në Liban, pra ka një të njëjtën fokus tek civilët. Problemi në këtë situatë është që Izraeli, le të themi, nuk pyet fare se çfarë bëjnë organizatat ndërkombëtare me civilët, a nuk pyet fare se sa civil vriten në raste të tilla. Për Izraelin ato janë dëm kolateral që pra aq kohë sa arrin të kapi ose të shkatroj objektivat ushtarake që ka vendosur Izraeli, nuk, le themi, nuk i bëtë vonë fare se sa civilët tjerë janë duke vrarë. Për vrasjen e Nasrallahut për shembull janë vrarë disa qindra civil të tjerë në Liban, por pavarësisht le të them çfarë thot gjithë pjesa e botës, çfarë thon organizma ndërkombëtar, Izraeli vazhdon situatën politikën e vet në Liban apo në Gaza. Kështu që nuk besoj se mund të ndryshojë ndonjë gjë nga politika e izraelite në vazhdim ndaj kësaj stili të luftuarit, dhe është një stil që Izraeli e ka bërë thuajse vazhdimisht në 30 vjetë të fundit. Dhe për aq kohë sa Netanyahu thot që Izraeli është duke eliminuar objektiva ushtarak, nuk ka për ndryshuar asgjë, le të themi, në mbrojtjen apo mos mbrojtjen e civilëve që i bën Izraelit. Duket se kam shtymin që dhe amerikanët janë lodhur nga, le të themi, kritikave që i kanë bërë Netanyahu, nuk po i bën më asnjë kritik, sepse e panë që nuk asnjë kritikë e tyre nuk hyn në punë me Netanyahu. Në njëta gjë vlen edhe për organizma ndërkombëtare, pavarësisht çdo kritike që ata kanë bërë, Netanyahu ka vazhduar stilin e vetë të luftuarit dhe duket se nuk e kritikojnë më sepse nuk dëgjojnë më në këtë pikë, por nuk ka përndryshuar asgjë në teren nga Izraeli. Meqense jemi tek Izraeli, ditën vetëm para dy ditësh në Shqipëri u hap xhamia e madhe e Navazjas dhe për te pjesës komunikimit që patën për publikun, për çështjet fetare, për të muslimanët që jetojnë në Shqipëri dhe për xhamin më të madh që u hap në Ballkan, ka dhe u vu re një ndasi mes Erdogan dhe Ramës sa i përket çështjes së Izraelit. Si lexohet kjo në arenën ndërkombëtare? Ka një dallim të madh në fakt, sepse Shqipëria ka mbështetur vazhdimisht Izraelin. Ka të dhëna që Shqipëria mund të jetë duke furnizuar me naftë Izraelin, një nga furnizuesit më të mëdhenj, po kjo mbetet për t'u vërtetuar, sepse janë thjesht, le të themi, fjalë që qarkullojnë në raste të tilla. Dhe gjuha që u përdor në konferencë ishte e ndryshme. Erdoani foli për gjenocidin që është duke ndodhur në Gaza, kryeminist Rama foli për tragjedinë që është duke ndodhur në Gaza, dhe nga tragjedia te gjenocidi është një rrugë shumë e gjatë, është një ndërkohë i madh mes dy palëve, por nuk duket se si çështje ka qenë pengesë në marrëdhënien mes Shqipërisë dhe Turqisë. Fakti që Erdoan erdhi xhamia u hap dhe ulën të dy në një tavolinë tregon që është një problem, por është një problem që nuk pengon asgjë në marrëdhëniet mes dy vendeve. Shqipëria vazhdon në linjë që ka Shtetet e Bashkuara. Dhe para që Shtetet e Bashkuara mbështesin Izraelin, Shqipëria do vazhdojë të mbështesë Izraelin. Nëse ndryshon kahja e SBA-ve ndaj
Netanyahu si individ, si kre i këtij shteti, por edhe Izraelit, mund të ndryshojë dhe Shqipëria? Besoj se po, pra Shqipëria ndjek politikën që bën Amerika në lidhje me Izraelin ose me Netanyahu. Mënyra e politikë bërjes. Nuk ka rëndësi kush është në krye të qeverisë shqiptare, kushdo që të jetë, pra politika e jashtme shqiptare ndjek objektivat që ka Shtetet e Bashkuara, qoftë në Izrael, në Ukrainë, në Rusi, kudo që të jetë në rast të tilla. Kështu që kur ndryshon politika amerikane, në rast se Izraeli vështirë ndryshoi, po mund ndryshojë në nuancë sa i le të themi, edhe politika shqiptare ndaj Izraelit do ndryshoj në të njëjtën linjë me ato që ndryshon amerikan. Edhe një detaj tjetër, sa i përket situatës Ukrainë-Rusi, si po shkon fronti i luftës atje, vazhdon të kemi një numër të lartë viktimave dhe tentativat e herpashershme të Zelenskit për të marrë ndihmë ushtarake dhe monetare. Ka ndryshime të